Ты вы так камеру не видел? Окей, на регу, мы синхроним по телефону. Was wir gekommen haben, nochmal? Okay. Your assistant is located now. Wir haben Kur, Rassismus, Wasser. Wir haben Rassismus-Karte. Eine Domende. Wir haben das Schöne in Protezität. Wir haben Passwort. In der Ehe. Tische Base Deputat. Und wir haben Vlersoi, Kizotarin. Vlersoi Menschurin. Vlersoi Kulturen. Vlersoi Spirtin. Dies, et shkencës, dhe i ka dhënë kombit shqiptar, figurat shqyura, dhe qytetarin, në cilën e basani sot, po dhe masivisht të votojë, për ardhmen e ti, për ardhmen e familjeve të Elbasanit, për ardhmen e Shqipërisë. Si ka vëjnë? Ne dua t'ju bëj një thirrje, të gjithë qytetarëve që nuk kanë dalë akoma të votojnë, të dalin masivisht, dhe që ati tani pas orarit, të drekën së dilës familjare, të kësaj dilë e bukur, sëllët në dilë, të darin masivisht në të botojnë, të fmi të tyre, të familje të tyre, të ardhën e basanë dhe të qëtërës. Si ka dihua dhe të një procesi, ka pas problematika në këndështimin të? Në këndështimin e vëshbuzë të tanë, në teren, ka një pjesë marit shumë të mirë, por ka akoma qytetarë të cilët duhet i drejtonë kutive të botimin dhe cilja jenë të ta është mos pristin në shansë të bitë. Kjo është mundësia juaj, dini mësivisht mërëni me votën tuaj, fatin e five tuaj, familjeve tuaj, në donën tuaj. Mësivisht të votin dhe shkutit e votinit, dhe në orën 7, ta një kanë vetër edhe anëto 4 orë, ta orën i gjysëm, dhe mësivisht dhe shkutit e votinit. Kjo është tire të i bëjt gjithë qytetarëve të Elbasanit dhe gjithë qytetarëve shqiptarë, ku do pëndonin që s'kanë votuar akoma, nga Elbasanit, qytetarisë, në të ditë bukur plangërore, pasi dini gjatë. Faleminderit. Lideri i opozitës mund ta bënte, mund ta bënte këtë thirrje si zonë në gjithë Shqipërinë, në Tiranë apo në. E kam bërë nga Tirana, po e bëj nga Elbasani, por pak do ta bëj edhe nga Durrësi. Para se të mbaronte. Po ne është shumë thjeshtë. Kemi bërë procesin një lagje. Kjo edhe për shkak të lidhjeve të mëparshme të mia me Elbasanin, dhe mund të shpojmë në Durrës, si thonë, po pasi është i vjetë në shpejt në Elbasan, të të ndurë. Ta një qështu të shpejt në burë, dhe të dojë vajtë të tjeri, ati, ta e qështu të tjera ku mund shpoja dhe doja të shpoja, po dita është e kritizuar, mesajji është i njëjtë. Dilni dhe votoni, është dita juaj, është dita e fuqis tuaj me votën tuaj. Falenderit, një i falenit vëtan të ndurit, të të nështë remedio, të mbulimi që përbëni, sa dita shumë të rëndësishme, dita më rëndësishme, dhe më rëndësishme për vendin, dhe do të thirrje kam për ju. Mos harroni, të përveç këtij misioni të rëndësishëm që keni, të shkoni në sajtin e gjithë qytetarëve të tjerë, votoni për veten tuaj, për familjet tuaja, për median dhe Shqipërinë e vërtetë. Faleminderit. E meriton.